Barazimin ndaj Ignatias javën e kaluar nuk lejoi Partizanin të forconte pozitat në klasifikim. Një pikë marr bëri që të kushto humbisnin kreun, dikuar nga fitoria e Tiranës ndaj Kukësit. Dalaçit në transfer nuk lejohen më gabimet. Këtë e di mirë Kolela dhe lojtarët që po përgatiten maksimalisht për takimin e fundjavës. Bekim Rexhepi, portieri i Partizanit, në një intervistë për mediat, tregon se ai barazim është harruar dhe çdo ndeshje tashmë konsiderohet si finale. Ndeshjen e kaluar nuk bëm mirë dhe nuk e mbajtëm kreun. Tani na ngelet në edhe disa javë që janë si një finale për ne, edhe do të japim maksimumin. Në tre ndeshje këtë sezon Partizani është mundur 2 herë dhe ka marrë vetëm një fitore. Statistika që tregojnë qartë se çfarë sfide e pret Partizanin. Megjithëse Rexhepi ka besim se skuadra e tij do të bëjë një ndeshje ndryshe nga ajo e Rogozhinës. Do të jetë një ndeshje shumë e vështirë. E kemi parasysh, por një gjë besoj shumë të çunat sepse do të bëjmë komplet një ndeshje ndryshe nga ajo e Rogozhinës. 24 ndeshje në kampionat për Bekim Rexhepin, që ka fituar fanellën e titullarit ndaj Alban Hoxhës me vetëm 4 takime këtë sezon. Portieri 26 vjeçar është kthyer në një pikë të fortë për ekipin kryeqytetas dhe shumë klube të ndryshme kanë shprehur dëshirën për të marrë shërbimet e tij. Nga njëra anë Bekim Rexhepi tregon se si e shikon të ardhmen e tij. Nuk mund të thuash asgjë tani për të ardhmen. Tani për tani jam i fokusuar vetëm te Partizani. Kjo ka ndodhur edhe disa herë që më kanë pyetur për të ardhmen, por një gjë mund të jem i sigurt që për derisa jam këtu do ta jap maksimumin, se pastaj se çan ndodh, ja lëm punë, ja lëm dorë punën klubit dhe kryesisë. Në 33 gola të shënuar të Laçit, 6 kanë ardhur nga Guindo, 5 nga Vasish Kurtaj e 3 nga Mentor Mazrekaj, çka tregon se Sulmi Kurbinas është produktiv. Megjithatë, për sulmuesin nga Kosova, Bekim Rexhepi ka këto fjalë. Jo, as pak. Kam cek edhe në një intervistë kur kam qenë edhe më herët e Korça që Mazreka është i vetmi lojtar që nuk më ka bë gol dhe nuk ka për të shënuar gol. Për këtë gjë jam shumë i sigurt.